Ti Jozefinë, të lutem, mos u bëj sikur të dhemb shpirti për Saliun, se në 2021-shin kemi bashkëpunuar bashkë kundër Saliut, sa për korrektesë, ëh, që ta të lutem. Të lutem, këtë pjesën ma kurse pak. Unë për fat keq di shumë gjëra, edhe si ndanim to llogarit, vetëm se ti na dole huq fare, se mendoja që do merrje një votë Shkodër, po e di si dole në Shkodër, Jozefin, si dole në diasporë. Njësoj. Jozefin, historia në këto 20 vjet që jam në parlament, këto rikthimet si puna jote, këto rikthimet si puna jote, Ulsiu ka i shprehje shumë bukur, janë si ajo mas asaj. Apo jo, Ulsi? Kështu që, Sali, laj gojën, laj gojën sa herë përmend fjalën Partia Socialiste. Se Partia Socialiste ta ka dhënë përgjigjen, do ta japim vitin tjetër, do ta japim edhe 2029-ën. Shnetet mira paçi. Tashti po kthej përgjigje parafolësit. Është e njohur publike që unë në 21-shin kam kriju një lëvizje. Unë ishe një vit përpara nënkryetare e Partisë Demokratike dhe vura re se në krye të Partisë Demokratike ishte njëri të cilin ju e kontrolloshit në çdo lëvizje dhe e majmoshit herë mas here atë e familjen e tij. Nuk të kam taku kur një jetën time, po ke taku Lulzim Bashën në mënyrë të fshehtë. Prandaj merre me vete atë dhe mua mos ma drejto mua. Dakor? Sigurisht që ka qenë i vështirë për mu, por koha më ka dhënë të drejtë dhe unë sot jam më krenare se kur. Të thush të vërtetën kur të tjerë thonë të kundërtën.